Përshëndetje miq, uroj të jeni mirë dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Për ju që më dëgjoni për herë të parë, unë jam Andalina nga sofra ime dhe çdo ditë ndaj me ju receta të cilat i përgatis për familjen time. Jemi në sezonin e kungulleshkave të freskëta dhe sot kam përgatitur disa qofte mjaft të shijshme, të thjeshta në përgatitje dhe janë të përshtatshme për të gjithë familjen. Gjithashtu janë një ide mjaft e mirë për t'i marrë me vete në punë apo edhe në shkollë. Fillojmë pa humbur kohë nga përgatitja. Në një enë do shtojmë një karrot, një kungulleshk të grirë në rende. Kungulleshkën duhet që t'i kulloni edhe lëngun që lëshon si perime. Më pas ta vendosim në enë, një patate e grirë në rende, 100 gram salcice i kam prerë në copëza të vogla. Do vazhdojmë me 2 vezë, 2 lugë vaj ulliri, 2 lugë djath, çfarë do lloj djathi që t'ju gjendet ose preferoni, 3 lugë miell gruri, pak pluhur fryrës, pak krip, nenexhik të freskët. Nëse nuk e preferoni nenexhikun, mund të zgjidhni çfarë do lloj arome që ju preferoni, si kopër, majdanoz, rigon, sipas dëshirës, por nenexhiku shkon shumë me kungulleshkat dhe jep një shije shumë të mirë pas skuqjes. Masën do ta përziejmë mirë dhe do ta shohim me sy, sepse varet edhe sa të mëdha janë vezët, mund të mos ju duhet më përbërës shtesë, por nëse shihni që është pak e trashë, si në rastin tim pak e thatë, do shtojmë pak qumësht. Mua më mori rreth 50 ml qumësht, e shtojmë pak e nga pak për të parë masën me sy. Do na formohet kjo masë që tregohet në video, pak e qullët, por të mund ta ndani lehtë me ndihmën e një luge. Masa është gati. Në një tigan me vaj, do shtojmë vaj të bollshëm, nuk përthithin shumë vaj, do ta lyejmë lugën me vaj dhe do t'i vendosim një nga një sikur skuqim petulla. Dua t'ju kujtoj se nëse jeni i ri në kanalin tim, mos harroni të bëni subscribe dhe të shtypni butonin e ziles, kështu do njoftoheni për çdo recetë të re të postuar. Ju sugjeroj që t'i skuqni në temperaturë të ngadaltë dhe në përfundim, pas skuqjes, pasi i kemi skuqur mirë në të dy anët duke i kthyer her pas here, i vendosni në një pjatë me letër kuzhine në mënyrë që të përthithin yndyrën e tepërt, pasi sado vajt mos përthithin, pas skuqjes marrim pak vaj me vete dhe kështu një letër kuzhine do ju ndihmoj mjaft. Janë një ide mjaft e mirë për t'i konsumuar në çfarëdo lloj vakti, si dhe për t'i marrë me vete në punë apo në shkollë. Është kënaqësi për mua të mësoj se nga cili vend i Shqipërisë apo i botës më ndihni. Nëse keni dëshirë, mund të ma shkruani në koment. I keni gati? Mund t'i shoqëroni me çfarë të keni dëshirë, ne i shoqëruam me salt kosi. Dhe nëse ju pëlqeu kjo recetë, për të më mbështetur, mos dilni pa lënë përshtypjen tuaj në koment. Faleminderit që më ndiqni dhe do dëgjohemi në recetën e radhës.